djali, djali ish krye ministrit, zoti Shkëlqen Berisha, po merret personalisht me ju, domethënë ju ka goditur disa. Duhet ta pyesni atë? Jo, ka një marrëdhënie midis jush, ka diçka, ka një konflikt? Absolutisht, unë nuk kam... Apo është thjesht goditje e pastër politike? Unë nuk kam asnjë konflikt, vetëm konflikt. Ai ka përgjigjë të vizitoni zyrën e tij shpesh. Vjen keq, unë nuk e di ku e ka zyrën, nuk kam vizituar në herë, vetëm zyrën e zotërisë që ju përmendit. Unë di të them vetëm kaq që në këtë mes, e vetmi keqardhje që unë kam është që një individ i cili si thua, mund të jetë një nga kontributuesit kryesorë që një parti e tërë politike dështoi, mund të jetë kontribues në faktin që si thua, ja bëri dhe më të keq emër prindit të tij. Kënte mënyra se si po drejtohej ajo fort. Nuk ka asnjë konflikt personal, thjesht unë nuk jam dakord me atë lloj mënyre qeverisje, përdorimit të pushtetit dhe folë drejt për drejt me të. Sa gjëra, në një moment sa gjëra nuk ka më vlerë të flasësh, kuptohen dhe... Keni pasur ndonjë përplasje gjatë kohës si keni drejtuar institucionet të rëndësishme? Në qoftë se ju konsideroni përplasje argumenta të fort... Debate, jo, nuk, unë gjithmonë kam shprehur mendimin tim, por duke ditur që Partia Demokratike nuk është një institucion që mund të bëjë shumë debate, qëndrimet e mia më shpeshherë kam shprehur me veprime, publike, sesa me debate. Kur e njohët ju, zotin Berisha? Do më thënë, a ju propozoi që të bëshit pjesë e struktura Partisë Demokratike? Se jo, përgjithsisht i rekrutohen vetë? Unë, shiko, që të këtojmë, unë kam filluar, jam kam njohër zotin Berisha në tetor të vitit 2005, kur kam bëjën për zëvëns minister, jam rekomanduar nga një nga ministrat asaj kohë, për të marrë rolin e zëvëns ministrit. Dhe, si tu është, rreth një javë ose 10 ditë apo disa ditë mbas se kam filluar punë, jam njohur me zotin Berisha në punë. Dhe që nuk njoja nuk ka të bëjë fare me Partinë Demokratike. Pjesëmarrja në Partinë Demokratike ka ndodhur vitin më vonë. Ka ndodhur më vonë. Mirë, e tham planin politik. Tani të lëvë pak gjergjen jashtë politikës. Ju ku keni ndërtuar? Në Tiranë vitin 1974 dhe për koincidencë kam bindur pikërisht në këtë maternitet që do pak dolëm të maternitetit. Është vërtet koincidencë, ëh? Në maternitetin ku kam bindur. Kam jetuar tek medreseja, restoran Dursi, 8 vjeçar. Si ka qenë familja? Unë do të thosha gjithë shumica e jetës, jo shumica, unë kam një fëmijë të lumtur, domethënë kam qenë në Skënder Çaçi, pastaj shkolla Fanoli, gjimnazi dhe Petronini. Domethënë sigurisht e mbaj mend çfarë të mungon më shumë nga ajo Tirana asaj kohe. Hapësirë pjesës nostalgjike personale. Jo, të them unë, hapësira në lagje, në ambientet ku ne jetojmë. Domethënë në atë kohë koncepti i lagjes i komunitetit ishte shumë i fortë. Unë kam jetuar për shumë vite këtu pranë lorave të Elbasanit, të midis piramidës dhe rrugës Elbasanit. Dhe një nga gjërat peng që kam pasur është që më vinë të keqë kur fëmijët e mi, më kam dy fëmijë, djalin 16 dhe vajzën 14 sot, fëmijët e mi nuk e arritën të dilin poshtë dhe të loznin. Dëmën, sot është një pjesë e madhe e fëmijëve në Tiranë, deri sa bëhen e i moshë 12, 13, 14 vjeç, nuk e kanë fare konceptin se çfarë është. Është ka injektuar këtë disiplinë. Domethënë, është injektuar herët nga prindërit, ju jeni natyrë që ta jepni të përshtymin dhe ashtu jeni njëri disiplinuar, njëri i cili le të themi nuk jam dashur disiplinuar, unë jam njëri si shumë të tjerë, bëj edhe gabime, kam jo, edhe përtoj të bëj gjëra. Mënyra e jetuarit duket që është do të thoja vjen gjerman, gjerman. Jo, keni qenë më shumë i lidhur me babain, me nënën? Me të dy, domethënë babai është i ashpër apo i prerë, jo i ashpër, do të thoja. Nëna si gjithmonë si nënë. Jo, më do të thoja, shiko, unë jam njëri që kam shumë pasione, domethënë kam domethënë edhe vetë pjesëmarrja në publike në thelb është një lloj pasione sepse
normalisht një njeri me jo shumë pasione do tërhiqe një jetën e ti private, do shion të atë jetë dhe temi... Qfarë ndër ke pasur? Ka pasur në një ndër fëmjërie që ti pike nga to qfarë do të bësh kur të rritesh? Pushim parë mund tani se kemi harruar dhe ndrët e fëmjërisë, por unë di një gjë që me ndryshimet e viteve në 10, unë në atë kohë kam qenë gjimnas, në atë kohë ka lindur kjo... Si e përjetove në 10, në dhe si ishte? Se dhe të këtë qenë adolescenca, të hape kufit, shosh, botën tjetër, muzikën rock... Po, duke qenë se ishim të Petronini, me thënë drejtë, muzikën rock e të gjosh dhe i bënim ato mbrëmjet edhe para se të ndodhin ndryshimet e 90-91. Por... E perceptorit atë demokracinë në Thonjza? Po, po, në mbajnë mund, unë kam qenë në vitë 3 gjimnasë, kur ndodhin demonstrantët e studentët djetorit, dhe duhet kem shkuar të qyteti studenti, besoj 2 ose 3 dit nga demonstrata e parë, dhe edhe sot e mbajmë mënda të ndjesin, gjithon që ti mund të bërtisje liri demokraci në atë kohë, dhe është një ndjesi që me mbajmë mënda sigur të hapi krearore, dhe më nishte, është me vërdej një ndjesi që e mbajmë mënda dhe sot e kësa dit, dhe ka qënë shumë e veçanë. Është maksimal të kështë qënë atë periudë, për te gjithë të këqijave që kishte, aji moment. Është diçka që unë kem harruar shumë gjëra nga familjeria, por aji është një moment që u për shumë vite dhe unë ka arroj, dhe shpeshere kujtoj. Atë ndjesi të shlirimi dhe sigur, ishte me thëmë sigur zgjeroj gjokësër, si mbushë me frymë, ishte... Si ti është majtë malit. Një lojë mënyra, po. Mirë, në regullë. Ju këtë që keni bërë shkollë në mesve të Petronini, kur ka dashuruar për e parë Gjergj Bëhaci? Po, unë bashkëshorëtën e kam njërë që në vitën e parë gjimnazit. Vërtet? Po, po. Dhe si e një një? Ka qenë dashurjej me parë në gjimnaz dhe... Ishit një klasë? Po, kemi qenë një klasë, dhe staj më vonë ka vazhruar, kemi lidur një vonë. Si ke propozuar? Ikem në manë? Apo se mbajnë më të fare dhe të deset dhe gjithë? Jo, e mbajnë më të... Ka qenë një skenë që... me shumë emocione i thash të duat dhe qka e tjilë, se duhet kuptojme, në atë kohë ishte në pak ndryshe rinja, shumë e mbunë, nuk ishte se sot ka që lirshme. Dhe përgjigja që më erdhi ishte edhe më e sikletshme, sepse dëgjova një përgjigje që, ua, ti që nge gomar fare dhe më dhe. Nuk eri qenë shumë i bukur. Në më dhe... Se dita një që më shumë flok kam pas, po... Po, në basë saj që ke gomar fare, pasaj si ju zbut zemrë bashkëshortës? Po, ne kemi një histori interesante, sepse familia ime ne ikëm në Amerikë, familia sa ikëm në Rusinë, në një punë në ambasadë, dhe jemi rilidur prapë, jemi ritakuar prapë në 96-ën. Si është të kalosh gjithë tjetër me njeri? Të thënë, që në vitë parë, që 15-16 vjeqë, dhe deri tani, praktikisht, është e vështirë, sidomos të jetojmë një botë të ndimesh, njerëzit, natyra njerëzore sa vjen e eksploron, si është të jetosh në qift, për kaj shumë ko? Se di, për mua është... Si a delë, dhe më, si a dilë? Se kam, nuk është fare sforcime, shumë naturale, nuk e di si të thëmë. Në shpirti binjak dhe i bindu? Po, shpirti binjak, nuk e di mund të themë, po pa dushim ka gjithë të nxere ka pakun, këtë mund të themë, dhe më. Bashkëshorët e juaj është e kundër të juaj, është si ju, është natyra aventurieri, i përqen të ketë hobi, apo është... është e kundër të ime, është e tërhequr, nuk i përqen shumë aventurat, dhe më në, si që tash, ka gjithë të njërët, ka gjithë të njërët, ka pakur. Êshtë dakord të ajo me, ka qenë dakord të kur i tha që po ka vendosur të kandidoj për kryetar bashkje? Pa dyshim që ne të gjithë si familje përjetojmë problemet që ne kemi në Tiranë, në qytetë, për dhe në Shqipëri. Bashkëshorët e ime të shumë dakord me projektin që ne po bëjmë. Sigurisht do të dëshiron të në basi që dikush tjetër ka bënde këtë projekte, jo bashkëshorët i saj, por pa dyshim që është mështetëse, ajo e kupton që kjo është diçka që nuk është thjesht një pasion imi, është diçka që me vërtet është gjë e mirë për qytetin, është diçka e mirë për shoqërinë, dhe kam mështetën e sajtë... Pse ke zjedur të jetosh? Pse keni zjedur më sakë, se është zjedur e qiftit, të jetoni në fshatë, dhe ju keni dhe, dhe më afrë dhomës, keni dhe dhimë.
Afër shtëpis bani dhi, bukën e bëni vetë, domethënë jetonin këtu në fshatë. Ndërkohë që jeni në Tiranë. Pse kjo zgjedhje? Po fakti që unë merrem me alpinizëm tregon që unë jam njëri që jam i lidhur me natyrën, e dua natyrën dhe mendoj që një njeri edhe kur një vën një vazo në tavolinë në dhomën ku jeton, e ndryshon dhomën, e ndryshon ndjesinë që ka njeriu në ambientin ku është. Unë mendoj që natyra është një element shumë i rëndësishëm për jetën e njeriu dhe më vjen keq kur e shikoj që ky qytet domethënë është një nga gjërat që është dhunuar më shumë, është natyra, është gjithë dhimi. Kam dhe qytetarët vetë faj, kam pjesë natyre të fajt për këtë barbarizëm dhe për këtë mos respekt natyrës, si e shihni, apo është vetë, kam faj vetëm institucionet? Jo, pa dyshim që segmentet shoqërisë kanë kontribuar në këtë shkatrim, por gjykoj që ka qenë qartë asnjë bashkëpunimi, iniciativa dhe interesi për të pasuruar i klasës politike dhe i administruesve të qytetit që e kanë çuar këtë gjelbrimin në një pikë të tillë. Po fëmijët ju mbështesin? 15 fakt dhe një moshë? Vajza 14 dhe 16. Praktikisht janë të rritur, kuptojnë, kanë po, fillim të adoleshencës. Si ju duket, sepse varet nga tipi. Vajza e shikon është më shumë tipi im, e shikon me shumë dëshirë këtë kandidim, këtë projekt, këtë garë. Ndërsa djali është pak më i tërhequr. Do ba, thot, do më talen shokët, Aleksandro, do kandidoj plaku për bashkinë, edhe në gjërat tila, do thënë. Por jo, të dy janë... Si a shpjegon pjesën e... Të dy janë pozitiv dhe të dy erë masere vinë aty të këtë zyra ku kemi grupin... Ku e keni zyrën fix? Tiku në zonën mbrapa të vëshës. Kemi një zyrë të vogël për momentin, shpresojmë që tani me shtimin e vullnetarëve dhe të angazhimin më shumë... Me firmat si e, misë është? Me firmat mirë, po duhet që edhe ti të na japësh firmën. Nuk e kam në firmën, do të duhen 7000 firma. 6100. 6100, ju keni bërë më shumë se gjysmën. Si e mendoni dhe kandidimin e kandidatëve të tjerë të pavarur? Mendoj që e shihni risit mirë apo mendoj që është pozitive që qytetarët e Tiranës të kenë maksimumin e alternativave për të gjykuar, për të vlerësuar dhe për të përfaqësuar. Nuk mendoj që është e mundur që një kandidat të përfaqësoj gjithë elementet e shoqërisë, shqetësimet që kanë qytetarët, të simbolizoj çdo qytetar Tiranës. Kështu që e shikoj pozitive që sa më shumë kandidatura të ketë në garë, aq më mirë është për që secili të jetë vetveten tek kandidatura. Themi tek pjesa personale, çfarë po bajë ti këtë gjë? Do të thënë a ka një manual të rritjes fëmijëve, ka një stil apo është në përshtatje dhe në rritje të vazhdueshme dhe ai vetë si prind. Në kohën ku jetojmë, pa dyshim që nuk ka një manual, ose më saktë mund të ketë një manual, por shpeshherë duhet ta lësh manualin dhe të përshtatesh, me një situatë apo një moment. Unë do të thoja që e rëndësishme për mua është të rrisim fëmijët, të cilët kanë zemër, kanë shpirt, janë kanë ndjenja, ta jetojnë jetën e tyre, ta përjetojnë të botë, të dhimbjet, gëzimet. Flet me fëmijët e tu apo është tabu të flasësh jo, gjëra që mund të jenë sensitive? Për shembull, e koncepton Gjergji që djali të ketë një të dashur ose vajza të ketë një të dashur? Pa dyshim kur t'i vi mosha 16 vjeç djalit nuk kanë manual në lidhje me këtë gjë, gjithashtu apo jo? Po sigurisht. Po jo, pa dyshim ne mora këto shembuj me që janë gjithmonë sensitive, po. Jemi flet me fëmijët. Po, pa dyshim. Flas domosdoshmë, shikoj, për mua është e rëndësishme që të, siç e thash, fëmijët ta përjetojnë botën të plot me ndjenja, me gëzim, me hidhrim dhe të formohen, të jenë njerëz sa më të plotësuar, sa më të arritur, të dinë të kërkojnë lumturinë, të ndjekin pasionet e tyre, të kenë ëndrat e tyre. Unë mendoj që kjo është gjëja më e mirë që mund të bëj prindi për fëmijën e tij. Dhe padyshim që këto gjëra nuk arrihen por nuk komunikohen me fëmijët. Fatkesish do thoja do ishte mirë që të komunikoja edhe më shumë, por për shkak të punëve që kanë pasur, sidomos angazhimin në jetë publike, shpeshherë e limitojnë këtë kohë. Por fatmirësisht bashkëshortja ime punon, por
nuk ka këtë gjithmonë nëna nuk kri, nuk e lë. Jo, jo, çdo thot, nuk do thot nëna, po thjesht në këtë rast, siç thash, jemi tipa të ndryshëm. Bashkëdhemi fatmirësisht kalon më shumë kohë me fëmijët se sa unë. Dhe atë mbase atë komunikim që unë mund ta bëja edhe pak më shumë e kompenson. Pasioni për alpinizmin ku filloi? Dhe domethënë ajo skena juaj që me mjekrën e madhe erdhët erdhët nga Himalaja, domethënë praktikisht majën më e lartë në botë, nuk e ngjitën të gjithë nga grupi, sa të gjashtë alpinistë. Të gjashtë e ngjitën. Ku nisi gjithë kjo? Gjithë kjo pasion? Pasioni për alpinizmin, po por nuk e di, baba im ka qenë trajner i alpinizmit në 70-torit. Në vitet 80 ka pas masë ekipin më të mirë të alpinizmit në Shqipëri, drejtonte. Unë në fakt, kur kam qenë i vogël, kam pas shkuar në alpinizm, por jam marrë me sportet e tjera, kështu kam qenë në futboll, në klasë sportive të Sender Çaçi, kam qenë kërcim në Shkodër më vonë në 70-torin. Dhe vetëm kur e kuptova që në jetën time... Çfarë ka shtresë se alpinizm? Në jetën time nuk do bëhesha sportist i mirëfillt, po do vazhdoja universitetin, do më vazhdoja tjetër lloj jete, atëherë vendosa të merrem me alpinizëm, që të ishte diçka më sportive, po jo që të ishte aq kërkuese për mua. Çfarë ka kaq tërheqëse? Po rreth parë largohesh nga zhurmi, nga rrëmuja, nga pluri. Edhe me këtë jetë intensive që ne bëjmë tani, kjo bëhet gjithmonë më e rëndësishme. Në rreth të dytë pushtimi i majave është diçka shumë tërheqëse për mua. Dhe kur je me një grup miq, shokësh, alpinistë, si alpinistë në majë të botës. Tani ju tha që Gjergji duket njëri prer i fortë etj etj. Më lejoni të them që kur kam arritur në majë të Everestit, ja kam futur një qame. Ke qar? Po kam qar si kalamar.